Durrësi mbetet një nga portat hyrëse në vendin tonë për shumë emigrant, por edhe turist të huaj. Vetëm në 5 ditët e fundit, si pas të dhënave nga autoriteti portual, kanë hyrë në teritorin shqiptar nga kjo pikë doganore më shumë se 10.000 persona, me më shumë se 2.000 mjete. Si pas informacioneve, nuk janë vetëm shqiptar që jetojnë e punojnë nja shtetit, të cilët vinë për pushime në vendlindje, por mes udhëtarve ka edhe shumë vizitor, të cilët kanë zgjedhur t'i kalojnë këto ditë të verës në bregdetin shqiptar dhe atraksionet të tjera turistike të vendit tonë. Ndërkohë numri i daljeve nga territori shqiptar është më i ulët, në mbi 2.000 persona, të cilët kanë zgjedhur që të shkojnë në territorin italian përmes pikës doganore të Durrësit. Fluks më të lartë ka kryesisht gjatë fundjavave, ndërsa numri i udhëtarve pritet të rritet edhe më shumë në këto ditë mbetura të korrikut dhe gjatë muajit gusht. Për këtë arsye autoriteti portual ka marrë masat për të përballuar fluksin. Për shmangur radhët e gjata në portin e Durrësit, policia e kufirit ka shtuar numrin e skorteleve nga 12 në ditë zakonshme në 32 në kohë fluksi. Turistët të cilët hynë në vendin tonë nga pika doganore e portit të Durrësit nuk zgjedhin të pushojnë vetëm në këtë qytet, por edhe në Tiranë, Kuruj, Shkodër apo qytetet të tjera të vendit, në varësi të planeve që kanë bërë për pushimet e tyre.